shikoj numra këta, u bën 48 pasto. Por këta 48, nga do që ti numrosh, nuk dalin shumë se ty, del një Sali edhe një Ilir Meta, nuk janë me këta, vjerë cilin, kush janë këta deputet? Këta janë veglat këtyre, janë shërbëtorë të këtyre ty personave. Këta i kanë vendosur, këta i kanë paguar, këta i kanë futur edhe në korrupsion që janë bërë bashkë atje dhe duan t'i mbrojnë edhe këta. Pasurit e veta, qoftë këta analistë, të luftoj me mishe me shpirt këta se nesër pas nesër jeni të bindur që kur të bjeri, do më thënë, të bjeri plepi edhe ardhia që është varur atje, është varur atje edhe të trupit të plepit të bjeri për tokë. Se të t'i thuet, zotri, ti 85.000 leke ke rogën, do më thënë, të reja, aty në televizionin ku je, apo atë analizë ki bën e tjera. Këtë vilën të kodre e djeldi të si e vureti, që ajo bën 400 milion, ashu 400 mi euro, si e vure, ku i gjeti këto para? Dhe të vej hakat e i zoti, nuk të le kush po si mistifikove paran, të vej justifikimi i paras, ndjekja e lekut në këtë vend, reforma në drejtësi edhe legislacioni këtë, sa vjen e do përmirësohet, do shkoj të cili do shkoj dhe të ka i këmë mendojët se është një njëri tjeshtë fare. Je i tjeshtë justifikohet me qaj e vure këtë të pasëmri. Pra, pak rëndësi ka se qarë je, politikanë, gazetarë, opinionistë, të tjera me rallë. Dhe këta tani po mundohen me mishë dhe me shpirë të mbaj gjallë këto dy ufoma. Dhe mblidhen tani bashkë, është një, të më dherë, shqiptarët qeshi, po qeshi me të vërtetë e kanë arsye pëse të qeshin, sepse të vesh të marësh Kyushqira, Varera, Shkopinjë, edhe ato të shuarje së zjarëve, ato mini zjarë fikset, e të qilosh njeri tjetëri të kokë, e të gjakosesh e të bësh, e pasaj të vishë e të bësh bashkë prapë. Kusë bënë bashkë në një situatë të tijë? Në një situatë të tijë të bënë bashkë vetëm korupcioni, në një situatë të tijë të bënë bashkë vetëm likësia, kundër vendit tentë, kundër popullit tentë. Në këtë të bënë vetëm pushteti pra të bënë bashkë, pushteti që do të prapë të marës pushtetin për të vjedhur, do më dhenë shtetin dhe shqiptarët. Kjo është arsyeja që këta bënë bashkë. Por aman, kjo bashkësi e këtyre u pa edhe ata që nuk duan, do më dhenë, të shikojnë, ata që nuk duan të analizojnë faktin e zgjedhjeve të fundit që bëmë të anjit të 14 maj dhe nuk e shikojnë në dritë syrit ashtu si që duhet, ata më qafë paqin vetën e vetë.